Dëmtimi i bypassit të Shkodrës vjen të jetë një problematikë tej shqetësuese tashmë prej kohësh. Në të dy anët e bypassit vijnë re barrierat mbrojtëse të cilat janë dëmtuar. Ndërkohë shpejtësia e tejet e lartë me të cilën lëvizin drejtuesit e automjeteve jo vetëm dëmton këtë investim, por vën në rrezik edhe jetën e këmbësorëve apo përdoruesve të biçikletave të cilët lëvizin në këtë bypass. Dëmtimi i barrierave mbrojtëse në bypassin e Shkodrës vjen të jetë një problematik që nuk po merret zgjidhje prej kohësh. Përgjatë gjithë gjatësisë së tij vjen re parmak të dëmtuar nga persona të papërgjegjshëm apo si pasojë aksidenteve të cilat ndodhin gjatë natës. Her pas here një situatë e tillë është ngritur si shqetësim edhe nga banorët, por deri më tani nuk është marrë asnjë mas për të ndaluar dëmtimin e këtij investimi, të jetë rëndësishëm për Shkodrën. Ndërkohë shpejtësia e tejet e lartë me të cilën lëvizin automjetet, jo vetëm si shkatrimin e këtij investimi çdo ditë më shumë, por vënë në rrezik edhe jetën e qytetarëve të cilët lëvizin në këmbë apo me biçikleta përgjatë bypassit. Me bypassmen edhe no, edhe ato. Dhe këto tri që kanë orë tash, që kanë orë të prej e des, batë nami me bypassmen e ke ku kanë na. Sinë shumë shpejtë? Jo shpesi, sa s'kaj dhe. Ka plesh bjetër, e supozojmë se nuk ka për shemu si të kalojë kje e dje. Shkonë, e për plasët tëpë. Shgjeja është ato në mbleve, si e konë. Qytetarët kërkojnë nga institucionet përgjegjëse që të bëhet zëvendësimi i barrierave mbrojtëse sa më parë, si dhe të vihen para përgjegjësisë të gjitha ata persona të cilët dëmtojnë këtë zonë. Ndërkohë masa duhen marrë edhe për ndalimin e lëvizjes me shpejtësi jashtë normave të lejuara, në mënyrë që qytetarët të ndihen më të sigurt.